Roma. Mio cerdo. Për ty kam të gjohë që e kuzhinjere mirë, shu që po pata probleme dhe në dimosh tishë për sëtë. Kri? Barove, shefi? Por do të ndodh të mirë. Faleminderit. Çu duken mirë po. Shofe më të herë. Do të provojmë. Lutem ma hiq pak të mba, po zbrit liro pak të mbava. Meri, nuk e ti preferon ver? Nuk është në preferencat e mia, por sot do ta pim. Nuk e di a kanë dalë të mira. Jam kurioz dhe vet, çu duken. Çu kanë dalë mirë po. Po, është mirë. Meri, kësuar, mirë se na erdha. Mirë se të gjeta. Provoj të më thuaj me ndim të sinqert vetëm, a do të pëlqejnë apo jo. Ja. Unë pëlqen dhe kritikat, kështu që mos e vrit me një. Dukan shumë ja. Si në? Sinqerisht, të lumë shënduar. Pa më bërë qefi, në? Ja, ja, pa të bërë qefi. Jo, s'pa skandal keq. Qëfar të tërhoj që ty meri që të vjetë një fja mu më nga afër? Kam parë në video dhe nuk e di, më duke shë... Si e ideali që unë në ndërhoj. Da që... Më të një ke pasur ato kriteret që kam unë për një bashku. Por këtë dhe ta shikojmë tani me kohë nëse vërtet i ke apo ja. Shumë nga pamja jashme të shkoni të shkoni mirë bashkë. Si më ndonë? Po. Gjajmë pak nga pamja kështu. Ka shumë agjensi që të kërkojmë për shembull foto në rrobë banjo, foto të ndryshme. Më duke është pak a i ma shkulli tipik shqiptar. Se jo, është, kjo është një gjë mëse normale, se një modele nuk mund të thotë, unë jam modele, po vetëm me gjupë. Jo. Okej, okay, unë jam pak e kësaj kategorie, në fakt, sepse jam modele, por pozoj vetëm për veshje. Gjithmonë kur kam shkuar kontratën, e kam bërë që mos të merre me photoshooting që kanë lidhje me lingerie, bikini, okay. Gjëra të tilla. Ka një arsye personale apo nga tipi jot nuk jo, ta bësh ose nuk? Ka të bëjë me mua, se nuk jam dhier asnjëherë rahat. Po në pishina më brëmë, së më duke shumë e turkë. Unë pas kam futë në ciklet shumë, du me thëmë atë. Po, bëra ti si tani, se dëshira e jote. Po në fakt, në parë në Instagram, po s'ke shumë foto ty. Nuk jam shumë aktive. Më shumë të dim, fakt, se. Nuk jam shumë aktive në rritë sociale. Te link në malë, që do dim zirin foto dhe. Tu pas këtë shumë bukën për esë. Vërtet shumë kinge dhe shumë fotogjenike. Faleminderit. Si të duke më mirë, live apo në foto, në video? Ti shohë në Instagram ose këto në rrjetet sociale, thu po sa e mirë që kur i shef live, pastaj zhgënjesh, domethënë. Po, po un dolën në zhgënjim për çe tani? Jo, pritës kam mbaruar. Domethënë ti je si në foto, si live, je domethënë e njëjtë, shumë e bukur të live. A i ke prezentuar të dashurat e tua tek prindrit, për shembull tek mami? Duhet të takoj një person disa herë në qoftë se mua më mbushet mendja që okay, po shkon çdo gjë për mirë, edhe unë e mendoj të ardhmen në atë, sigurisht që prezantoj edhe familjen, nuk kam probleme fare. Ka arritur në ideal të pëlqej aq shumë sa ti prezantosh familjen ose kesh me intim? Është ende herët, duke pasur parasysh edhe moshën time. Më ka bërë ende zemra tak për dikë.
Shumë mirë, më bëhet qefi. Shpresoj që t'i arris unë ta bëj tak tak. Tani kënderin të më shoqërosh. Po, ta tjetër, të marrë të gjakedat.